Bashkia Vaudes në zgjedhjet vendore të 14 majt është konfirmuar zyrtarisht se do të jetë me 3 kandidat në garën elektorale. Në këtë mënyrë, Partia Socialiste ka bërë të ditur se kandidat është Kristian Shkreli, nënkryetari aktual i Bashkisë Vaudes dhe po ashtu kryetari PS-s në atë bashki. Ndërkohë, dy partitë e djathta që tashmë përfundimisht janë të ndara do të kenë 2 kandidat, por koalicionin Bashk Fitojmë të Ilir Metës dhe Sali Berishës kandidon Zef Hila, i cili la mandatin e deputetit për të garuar për Bashkinë Vaudes. Ndërkohë, Partia Demokratike Zyrtare në Vaudejës nuk është tërhequr duke konfirmuar kështu kandidaten Klementina Drini, e cila do t'i shkojë deri në fund kësaj gare përballë Zef Hilës dhe Kristian Shkrelit. Klementina Drini përfaqëson PD-n zyrtare të ullhequr nga kryetari i komanduar Enkeleda Libeaj dhe do të kërkojë mandatin e kryebashkiakes në zgjedhjet vendore të 14 majit. Ndërkohë në Vaudejës ka të forcat më të mëdha: Partia Socialdemokrate, Partia Socialiste, Partia Demokratike Zyrtare dhe koalicioni Bashk Fitojmë do të garojnë në zgjedhjet vendore të 14 majit edhe me listat e kandidatëve për Këshillin Bashkiak. Edhe në Vaudejës pas 14 majit, ashtu si në të gjitha bashkitë e tjera të vendit, do të ketë një Këshill Bashkiak normal me të gjitha forcat politike. Nga ana tjetër, mes 3 kandidatëve, Kristian Shkrelit të PS-s, Zef Hilës të koalicionit Bashk Fitojmë dhe të Klementina Drinit nga PD-ja zyrtare, pritet një gare fort në zgjedhjet vendore të 14 majit.